E ku e ardhën, për ku po vinë mërë zotë? Zdi, mashallah, që puna i fi jashtë. Po? Po? Shka da bodë, zdi, vesë... Ka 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 i, shku na delë që kjo, fol. Ta në gjesni. A, va, va, va. Hej, për qesim ja, prejtja. Ja, ja, pas nuk ta në gjesni, me shpujna me ta rrë i pak. Ha, mërë të. Ta përshë që t'ja përshë, përshë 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 Po, pa banor, bërë e ko. E kam të gjunat, po bunë të asë i gjëve të punë dhe vise. Po, po natën me nahin shtratë kri? Pa banor. Me në ti natën shtratë? Po, të këva këllple. Po, që pare ka po të ngoj, mëre, që apan me ti ngoj? Se mëre, ngej, ngej. Kënë shtratë me në tropë të hen. Shtua, kur të nëftua, uaa! Unë t'a di, t'a di që është që nështonë një shapik të tjerë që në më të ti këtu e të me vojë, me cikilit. A, që atë! O, më të në shqipi mu. Po, ti po një vritë kishë. Ja, i deli, deli, se livritë, i deli, i deli. A ne tërë. Ishe po ashtë. Ne të kolaka. Dhe në skapi vjerë. Që ti bëjmë, vështë të mbaj këtu tani, apo? Qësh? Hajde këtu kri, hajde t'kallëzën do da që me majtë. Hajde qika e me, që shtë t'u do në dirë, po thët mami më së vesh hallë, po shkom për qëtë këtë i zëndej që ka, e për... Tani nërmaj që fëtë? Më që ka mërë frimë, jaj për heke se gjëna vëllohi. Ku me lë shubre? Se e në barë, po. Më që fëtë këtë? Po jo në barë, se vjenë. Vëllohi në Të vanzët, po, se në se zguzoj, zguzoj, jo, po, së tukët, no. Me dërë. Gjunët është në kitë gutë. Gjunët. Ose leqë që të qenë është ta, ko halalë i hekum. Me pas të bësht, i a hekni, mës me pas të gjithë. Fiks. Se në gjithë me le pak, në. Se në gjithë me le pak. Dhe mu të shetën e, a dhe si talë qanë ma i zë. Kuon vetëm dy herë kam vesh shkurtra. U gjithë mund këshurin. Do pi gjomën që nashtë ishin mi vesh. Për femë në janë grek. Aha. Thash që mos najfar pi gjomë me kështu, interesant. Po, që është peqet, kri? A? Që është peqet? Kjo këtu më dhëmë, dhe. Kjo këtu, krejt. A, në qëtë e qëtë? Në e këtë ideolë. Kërëni me? Po. Edhe në gjyrën e kanë kjo. Edhe me lasë të shkërë. I vesha, vë lasë të... Si kam veshë më atje.